Jemi kryer në pjesën e dytë të programit, ku do të ndalemi tek takimi i ditës. Unë lemrova në fakt që në hyrje të këtij programi që sot do të kemi takimin e Rrushës dhe Detë Erionit. Një takim që sa kam dëgjuar ka shkuar shumë mirë, por më thoni pak ju të dy, Rrusha, si ishte për ty ky takim? Ka qenë shumë mirë, Bora. Kam kalu shumë mirë, jam ndjesh shumë mirë. Dhe fakti që shumë gjona puna lidhin mes me Erionit, a dhe që bënë më gjirimin ishke Shën Valentine. Tarë sot, pavarësia Kosovës, pu më lidhën do gjona shumë me to. Vetëm në ditë të shënuar, a? Po. Erion për ty? Po ishte nash rastësore, sa që e pyeta, i thash, mos ke bona i gjo me planin, thash se s'ka mundësi, ka shumë me njerë takimit, ditën e Shën Valentinit, shfaqe ditën e pavarësis. Për ndryshe takimi ka shku shumë mirë. Do të shohim edhe do të komentojmë të gjithë bashkë edhe për gjithë paqartësitë që po e shoqërojnë Erionin në fakt në këtë program. Do të shohim edhe do të komentojmë edhe takimin e ditës së sotme, por fillimisht ju ftoj të gjithëve të merrni nga një natyral, të bëjmë gëzuar. Ushqim të shëndetshëm me lëngjet natyral 100%, to lëngje janë dhurata më e mirë nga natyra. Lëngjet natyral 100% nuk përmbajnë asgjë tjetër përveç se frutave, prandaj preferojnë të konsumohen nga të gjitha gjeneratat dhe në çdo kohë. Të prodhuara nga Frutex Suarek. Ne jemi gati të shohim pjesën e parë të takimit. Qa për në Erjan, shkallove rrugës, se drejten takim, e dyte herë drejten takim që më gjemë në orë. Qa ki po? Qishnaro se interesant sot, bashkë në ditën e Shën Valentin. A të qërë si zvotë në rrugë do më në bajtë ku? Ka dalë bëmë sot dishme. Jo, jo, për mu hek, se s'pu që dishna. Për shë se një vërë në shta, ku mundohen me him mes, po besoj që mund më në më da. Qa për sute? Kanë shdo të mikëshyrë të sene se u ka rrëthu pak, u nga kushtu pak rrëthi, se so moe që po dhe një hinë me zhinja. Po ti? Po nështë do s'po besojnë, do po besojnë. Ti kalëzëm që puni është? U vëlla puni në shumë ja. Me kanë, ma shumë. Ka njerës po dhjele ku jam me vetin. E, sot për mdo kësh ma mirë, ma i qetë. Ka ardhë ko, adëmon, një dhonë drejtim të seneve. Ka drejtimi do me tonë? Moe ka njerë dush vesh mo. Më ngritë prej aty që të më largue, ka njerë dush me nejtë. Largue, është ta është këpi bjanë që s'ki pëlqem asë për mu, asë për ato në fjallë. Që nuk jam të të kuptuar janë. Në do moment e zaktu me jam kon gati edhe më që më largue. Të këtë vesh më largue për ati stresi, më largue për ati momenti që ka ndodhë. Po që ta shë jam ajqetë. Që e të stresu vetën ka shumë. Që të cëje vetën, edhe me na vetëm që ata do në zemrë. Nuk i nevojë të ku gjamë. Po janë dy senet, po në zemrë, po në mendje. Zemrë po thot tjetër sen, mendje po thot tjetër sen. Qa të të gjamë nam? Spenimje. Po mendje? A mendje më ka bolam, shkajt. O, që ato e rjanë. Pelo. U di me Shën Valentinin. Shën Valentinin jo për të shërume. E qa po të, na nuk jena? Po të pëlqaj, për dërë sa jam qëtu me ty. Sa po të pëlqaj? Aqë shumë se që po të pëlqaj, sa që tjetër kush u deklaru për ty, edhe prapë në për tirin ta kemë, kështu që... Që do me thonë? Une jam për ty. Oho, jo më deklarimi, shko akum që ti? Jo, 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 jo. Ka ko mu deklaru? Ka ko mu deklaru? Gëtë vazhë. Se më ngutë? Që kjo zemër shumë shpejt o katërej, nuk e di që a i të thanë te. Ti e të drillë ka një naurë. O, shftëft. Që se të kam dhe, opa, janë isi më të deshë. O, që kjo jacket. Hisë më dhe mene të teshat për mi. Jo. Ha. Ka vdurë në zemër, ha? Sa të tri shumë shpejt o që ata. Po. Nësa do kishë pëngu deklarata e Mikelës dhe pjesa unë e te. Pa, ka një farë situatë ndryshë, hajtë këptujtë. Do të me këshyrë ka një nanë në zërprimet e mija bëjnë tjertë më një keqë, hajtë këptujtë, se të ke funi së pëtumë në bokrë, kanë më një keqë. Pa, lja, dhe së pëti që a pëtumë. Po, mës ta këshe ditë, nuk ishe kanë ti këto më një. Aja ka bot vitën, herë do kur do adhune, ka me botemën, edhe ty s'kam në arsye pëse me trefëzu. Pëtu me po dhe sa më në shkue. A, e besan deklaratën 100% ashtë? S'mi me thonë që e besoj plëtsishtë. Nuk e pristim në fakt që në këtë pjesë të parë të takimit tuaj të kishit kaq shumë për të biseduar me njëri tjetrin, të ngriheshin kaq shumë pikë pyetje, të themi të shihnim një rrushe që nuk i bënte fare përshtypje deklarimi i Mikelës. Në fakt e ceke edhe pak në prime, por vazhdon akoma të
të mendosh që mos ose mos të bëj përshtypje fare deklarimi i Mikelës. Jo, Bora, përderisa kam tirë në takim, nuk më bën përshtypje asfarë. Bora, mund të bëj një pyetje Rionit para se të fillosh ti? Okej. Okay. Kam hyrë unë në mes. Kush tha që vinë në mes? Tha, ka njerëz që dojnë me u fut mes, nuk ishte specifike për ti. Edhe njerëz kush hyri? Kush hyri Tyri Aldisin mes? Po mund të ishte edhe një bashkëdhjem të një për femna që mund me ardhë me thonë fjallë ndryshme që me na dëmtu mua e këta. Kjo ishte... Qështë si unë duat të adi specifikisht nga ty, nëse kam hyrë në mesin tuaj dhe po ju prish dashnë. Po apeden që nuk, apeden që nuk e hinë mes, qaj ti diskutu këto gjona? Apenin vetën që nuk jenë mes? Ha? O, zë. Rushe, të si e shë situatë, me ndojnë që Mikela ka hyrë në mesin tuaj, apo jetë ti që ke hyrë në mes të kësaj mardënja? Unë e ka marë normal ma valë, edhe unë pi bjanë që ku më hi pak si në mes, po ta është në ku marë këtë mu përpudhë, nuk e di se qka të marë kjo në mes në qëshka ne kënej. Si e ke thënë ti atër, në si arot ti si e ke thënë ti atër? Unë e ta është po na lidhen shumë gjona që na ra dhe ta kimi për Shën Valentin, ta është po mdojë ta është e Zotë jo ka dëmë në bo bashkë një vëdëve. Po ta është ta shumë i thashë se mësë përna hitë dikush në mes. Nuk e cika, as ato, as këto, as këto. Po kuna ti djegë le ta merë, së është problem. A është drejtë kjo qasje rrushe, Sarjan? Kur e komenton në një formë të tillë? Është pak provokime dhe e ka bërë provokimin më tepër për të parë reagimin e Erionit, se si do reagonte Erioni dhe si do shprehej në këtë gjë. Domethënë ka qenë më tepër një peshkim për Erionin, po që Erioni e përballoi mirë pa u shprehur, duke buzëqeshur, duke mos i kthyer një përgjigje ofenduese apo që të prekte rrushen, po duke lënë dhe Mikelën pa u shprehur dhe për Mikelën, domethënë. A u shprehur fare jo, sepse tha dhe disa gjëra Erioni, madje po shija ndërkohë që Erioni fliste edhe mimikat e Mikelës, që nuk më duk shumë dakord, edhe s'ka se si ti duket dakord në fakt, por Erioni thotë që nuk besoi 100% te deklarimi i Mikelës. Ndëgjon Bora. Të flas unë apo të flas Erioni? Ta shpjegoj një Erioni dhe pastaj mund diskutoni të dy. Punën e vërtetësisë të deklarimit nuk është që nuk besoi tek ndjenjat ose ndjesi që mund të ketë Mikela për mua, ato i besoj 100%. Përse, është ajo pyetja pse erdhi në atë moment, ai të kuptoi, kur kishim ne një shkëputje aq gjatë dhe me një takim erdhi momenti më një herë të deklarohet. Edhe thjesht nuk i kuptova arsye dhe këtu qëndron paraqësia ime, nuk është që jam i paqartë, a është ajo, a ka ndjesi reale për mua, s'ka. Thjesht përse e mor në atë moment vendimin, ajo ishte pak një pikë pyetje. Dhe arsyet e ndryshme, mos kishte presion ose mos kishte shkaki që u ka bo një kohë gjatë, mos valli ka ardhë majtë të undës, a thjesht do të dalë. Po, dhe s'kam qa të bëjt të dalë me ty, të të marë për zbukurim shpi, ajte. Ani për qa u deklarove, pra? Më falaj. Për qa u deklarove, se e pëlqej, jo për ta për dalë kotë nga kjo emision, se nga kjo emision mund dalë si zonjë vetëm, se kam qënë ditën e parë që ka njësur, edhe s'kam gjë arsye pse të marë njërin për dalë kotë nga kjo program. Kur mund dalë dhe vetëm dhe dalë me kokën lartë. E para, e dyta, unë kam 4 muaj që kam takime me Erionin, kam qënë që në fillim që kam luftuar për Erionin, ndërko për Erionin humba dhe një mikesh time, që ishte këtu në program, unë të esot e kësa dhe nuk kam pare komunikim me Ridvanën, që për asaj situate që ndodhi, ka ndodhur shumë situatë tjera dhe kur nuk kam heqë dorë nga Erioni, deri në pikën që thash, unë këtu jam vetëm për Erionin. Nëse Erioni është kaq i paqartë dhe vazhdon të jetë i paqartë, do pres deri në një moment të caktuar dhe do largohem vetëm nga ky program. Po nuk do ishte më mirë mos i bëj ato takimet të fundit atëherë. Nuk është e thënë që Erioni duhet patjetër të dali me mua nga ky program për faktin që unë u deklarova. Thjesht ndryshon që unë nuk do të ketë takime me ju. Nuk mendon se do ishte më lehtë mos i bëj fare ato takimet e fundit dhe të direkt të fokusohesh te ato takime të tjera që ai paskivoti veç haj. Më mirë them do ai kishte më të lehtë. Jo, nuk do isha e qartë, sa e qartë që isha. Fakti që i bëra ato takime u qartësova komplet. Tani do qartësohet ai.
Okej, okay, mirë. Ishte edhe një moment tjetër rrushe ku ishte duke i shprehur pëlqimin e madh Erionit. Në fakt i the nuk jam e dashuruar, por kam pëlqim shumë të madh për ty. Asta nuk të bën përshtypje fare, as deklarimi i Mikelës apo situata të ndryshme që ka ndodhur. Tani na trego pa kur ka filluar ky pëlqim kaq i madh. Ka qenë aty gjithmonë? Jo. Fakti që e kam cek nuk ka qenë, po tash ka filluar të më pëlqej më shumë. Ti e shpesha që pundina mirë me Erionin. Nuk ka diçka të keqe. Kjo është diçka tjetër, Bora, pasi ja kam shpreh edhe në takim që janë do gjëra që vajzat bëjnë ose do momente, do situata që bëjnë shumë pa qartë. Për arsye se rrusha për momentin kur ka hy me një, si më thonë, me një X ndaj meja, e të kuptu. Prej X-it kalojnë pëlqim thjesht, e pëlqimit thjesht takimin e parë kalojnë në pëlqim shumë shumë të madh. Ndërkohë që nuk më thon shumë shumë të madh Erian, po përderisa për ty. Jam unë e që, Mikel, jam të fola, ka mundësi? Po pra, fjallë të tua, zëtë të marrë të fjallë të fjallë. Rre një hartë, shprejna një hartë, fole, ta na vazhda falë. Kësuar. Se s'tu nalë kjo gojë. Kësuar. Sëtë. Bora, okay, shaku se kam cekun e prej fillimit, po ta shme koja ja ka fillu më pëlqy. Ako diçka të keqe këtu më falë? Të keqe në të shojmë asgjë, po ne jemi këtu për të analizuar të gjithë bashkë. Dhe Arjan, si e shëjt të gjithë të situata? Shë e më te për konkurencë mes vajzave, së ndu njëherë duket edhe si një situatë e njashme me historin e me Vlanit në sezonin e shkuar, ku nisi, po themi, si konkurencë mes vajzave dhe më pas u krijuaj një rreth me gjelozit forta. Është pak e papritur kjo afrimitet shumë i madh i Rushes. Do më thënë afrimitet në sensin të pash në këtë takim Rushe që ishe shumë e çliruar, më e qartë për Erionin, më e afruar, tregoje që kishe simpati. Pikpyetja e madhe është që a e bëje këtë me të vërtetë se e ndjeje kaq shumë dhe po shikon momentin tani që Erioni është afër në një situatë shumë të delikate me Mikelën edhe duhet të veprosh dhe mund të jetë kjo, ose mund të jetë ana tjetër pasaj që do të ngacmosh dhe të futesh probleme në marrëdhëniet e një çifti tjetër që krijohet. Si është e kam ndje, edhe e kam bë. Se mos më ndje nuk e bëj as pak. Mirë, Mikela, ti si e mendon ose si ndihesh për faktin që Rushja gjatë kësaj pjese të takimit as emri nuk të përmendte? Jo, kisha thënë pjesë të fundit, ju kujtohu si çdo kat. Po i gjithë takim për mua kishin thënë pavarësisht se të përmendë emrin. Përderisa i deklaru, edhe ke pjesa sa po të djeg më i zemër, sa po të djeg. Jo, s'po djeg o zemër, sa po të djeg, nuk e kisha thirr fare. Unë jam deklaru, s'është deklaruar që nuk e kisha thirr në takim. Që ç'a je te? Po stile ke thirr. Po ta më rak, se nuk e kam problem. U kënaqja duke ju parë. Mirë, kemi ndjekur vetëm pjesën e parë dhe po diskutojmë këtu në studio, por ndërkohë ka edhe momente të tjera që duhet shohim nga takimi i Rushes edhe Erionit. Kalojmë tek pjesa tjetër. Erion, romantiko. Wow. Se kam prit po, it's okay. A di që të përqafi? A një ndërë të më dërë. A dhe të atë surprizën tjetër që e ki bo nuk e duk. Shumë vetë vetja. Pse? Si me bo me dytyrin. Surprizën studio? Jo. Pse? Edhe në studio edhe atë surprizën tjetër. U desh pa tjetër me bo të shka dhe për ty për arsye se normal atë e meritësh. Po, pëse se bon edhe të në studio për mu? Më duk që s'ke arsysh me e të kuptuhe. Për... Një vazhe shumë kja shumë, në saj kun po, në saj kun po atë për në tokë. Edhe ty kjetë ti kishe mërë dorado më, s'kishe me të pasur për i thishë, që më për që. Po edhe unë e kam di qka për ty, but promise që nuk i me hek, deri nëse në ndurë në i sanë kjaq. Ja se eke, promise? Do, të nuk hiqem. Ai pita? Ha? Ai pita? Prita, jo. E, shumë kjota. Me pas kujtëm për me, ja? Se po dridhëm. Se po dridhëm? Së po të avon ty. Të më avon ty mua, se po dridhëm.
se je djali par që po bëj dhurat, që që do është më ne, super special, super special. Super special. E shumë kuka e bukur, në? Me shumë dhe. Po vjen mirë shone për t'i kokëm super special, po kjo bëbjen që ato tjerët janë thjesht sa për me mu shkohen. Jo, Erion, ta që nuk mundesh me tona, da është të smoj me shprej, pëse unë kam pëllësime edhe tjera. Që sho me mu e do më nuk sho me tjerë, dhe e të kuptuve, që është një është. Ta është normal, që mundesh me thona, është se di që nuk mundesh asë me tjetër kanë ti mund po, e ti i këtë pjesë. Nuk je vetë vetja, e të kuptuve. Që që më nuk jeshtë me kalu kohë, se me kalu rratë. Jo, e ki gabem, Erion, që përderi sa unë e dalë me takime tjera, kam pëllqime edhe ndaj atyve, se nuk i bëj takime të në veç hajtë. Jeshtë po du me ditë ku i e ti. Da, qëto veç që t'i pas këte? Po jo, po unë t'analizoj komplet pi komës dhe kokë. Ku shof diqka gabim, normal që ndërë. Jo gabim, t'i eshë okay, pak për nisim. Jo shumë e kujdeshëm. Ma t'u venuar për ty, a i t'u kujdojse. Po për pas këti gabime që e pas na, t'i të sana, a kam gabim t'ana? Shma merë menja muaj, nuk jetu shprej e vaj sa duhet. A pëshese edhe bluza për tasat? You will make the right decision? Apo e ke vesh ka stile? Kjo rastësor është sa është takimi jo në dikën e Shëvalentinë. Rastësor. Sa nuk ka lidhët më neve, po të që anë ka bëhen. Apo të vjenë mirë që shdo se më pëllidhët a ju? Po përderin sa jam këto, në malë që po një nami, dhe je mos besës. Qysh mos me pos besim të une? Ate unë dush me pos besim jetë e kush? Po, amo, edhe unë me ka njëherë pëndina që shdo që më së në besu. Qa me ba? Sa, për një gjelozit e anë? Po, një na gjelozit, po për të pranë tonë kua. Po bëhen me që apë kuptane, kështu që... Me bëna i kusht tjetër me që atë interesan. Tjesht po tham që nuk pëmë pëlqa. E jo që po gjelozaj, po tjesht po një na paket. E, rrushë, mësë ki ketë justifikime që ta. Shumë dhurata në këtë pjesë të takimit, por fillimisht do ndalem tek dhurata e Erionit. Në fakt, takimi juaj u zhvillua në ditën e Shën Valentinit, ishte një rastësi kjo, me gjitha të ti Erion mendove që ta surprizoje Rushen, ti bëje një bushet me lule në takimin tuaj, ndërkoj që ishe kujdesur edhe pak më parë në regjistrimet e programit që ti bëje një dhurat edhe Mikelës. Pra, një dit, një datë, Shën Valentinit dhe ti bën dy dhurata të ndryshme për dy vajzat të ndryshme. Pa. Si e sheti këtë pjesë fillimisht? Ma, nuk do shumë bukur. Shumë bukur e shoh, shumë mirë e shoh. Mikelës ja bëra edhe pse sisha këtu, sigurova që një surprizë, diçka e bukur t'i vinte në studio, pasi normalisht erdhi pas deklarimit, e merit tek e fundi meritonte. Për këtë gjë, vetëm që e ka deklarimin. Po e meriton dhe pëse se meriton, që 4 muje të luftu për mu, veç pak, që 4 muje të luftu për mu, veç pak, nuk i meriton. Po e kam dje se si shamor me telefon 3 orë për me ta bo një surpriz. Se një si shaktun me ta si po e shprej tani. Si, po që po e shprej ndryshe, që 4 muje dit jena këtu, 5 muje të luftu për mu, je të bo për mu, normalisht që e meriton. E në regull. Po ti a meriton e një nga unë, e ke mendu e ke pëtë po, nëjë vete. Po se su merita i komune. Po qa, ma bo në surpriz deklarimi, shka për dush ma shumë. Në e parë si e mora. Si u knash edhe unë nga efekti surprizës pas taj. Po s'ke për fat të keqë për Shën Valentin. Pse kap në vesh për fjallë. Një fjallë me thona gabim, me njerë e merë një për keqë. Po si mos amar për këtë. Po se u knash një fra. Unë i thashe meriton, sa nuk e meriton. Po mirë për i, jo, kupton. Nuk është që nuk jam të abuni një shokut edhe kam shok e meriton dhuratën. Jo, jo, po dakor, nuk po diskutoj për dhuratën, po ti imagino, gjendjen emocionale të një vajze, që deklarohet për një djalë, që e pëlqen shumë, tani pret që ky djali të hidhe, ta përqafoj, të jetë i lumtur, të jetë entuziast, të duket sikur ishte momenti që mezi e kish pritur në jetë, apo një moment i përafërt me të tillë, domethënë, po donte pak entuziazëm. Ti u fike, u preve, do të ikë nga emisioni, nuk hyre në prime. Më çfarë pret ti që kjo vajzë ndjej kur ti reagon në këtë mënyrë? Vajzat si e shohin këtë situatë? Rusha e tregoi pak, por Mikela si e peti faktin që i bëri një dhuratë edhe Rushës, një surprizë? Nuk kam komente, por janë gjëra që unë do isha me kalimin e kohës deri në një pikë caktuar. Ti është e di që nuk marr as çerekun asaj që kam dhënë në këtë marrëdhënie. Unë kam
kam thënë që jam tip që dyrave i shkoj deri në fund dhe kësa do i shëndroj deri në fund, pastaj se si vinë gjërat në vazhdim, nuk mbetet mbi mua. Unë çka kam? Shka u prekiti, se s'po kuptoj, shka u prekiti. Asgjë, thjesht. Ti shoh se jera veç pak, shka u prekiti. Fol me këtë përgjigje? S'kam asgjë për të. Ju s'ki asgjë për të. Nuk kam asgjë për të, por vazhdoj. Çfarë të bën të ndihesh kaq keq? Neglizhenca? Nga neglizhenca më? Për neglizhenca unë të shku për Kosovë, ta ku më bën surprizën tyje? Ti ke kaq kohë që je i paqartë, i paqartë, i paqartë, i paqartë me çdo vajzë tjetër dhe me mua që jam po aty. Edhe nuk më duket fare e drejtë kjo gjë. A çka nuk e bër kur një sekond, nuk e bër kur. Jo, jo, nuk e bër kur një moment. Si? A të vendosish tash në moment? Po, vendose. Nuk e bër kur një diferencim. Ajde, u ta marr. U ta marr më djalë. Ka të zonë na vetëm me mia. Se do ta stresoni tjetrin deklaroj. Nuk e ndjen. Jo, po unë stres i bëm, unë stres i bëm çdo kujna, unë stres i bëm çdo kujna këtu. I bëj bëj një gest mirë ndaj një vajze. Pse e ke bën? Nuk e bën. Na thoni pa mbështesë në Eriani për diçka. Se shihni pak bletin në shtin sjellshëm. Tash kur e bën një nasjellshëm, kush e bën si në? Edhe diçka ajo që sa ja. Bash kli tema tash. Edhe me disa situata në hotel nuk të lutem në 2 sekonda se po diskutojmë edhe me Mikela e ta mbaroja deri në fund. Gjithsesi thash në çdo vajzë tjetër që ka hyr, ka qenë shpreha tipike Erionit që nuk e di ku jam, nuk e di ç'a dua, nuk e di ku jam. Po nuk e di ku tash ja. Po do të flas. Po do të thonë do të flas. Nuk kanë dinë as nuk kanë Asta si heroj, se më shmenët, hej zoti ma, ku pas të një qenë. Shpraho. Ua, të përpishëm tje me qenë, jo, që të hupin. E hupin. Po qapë me përpita e zë gjithë mund kjo shpreja tipike, që të bëj një diferencin vogël që të thotë qoftë, rrushja është pëlqim pak më i madhë se Mikela, unë nuk e kam problem këtë pjesë. Po thjesht të shprehet të di 1% ku qëndron më shumë ky djalë se me çdo vajzë ti je i paqartë, duket sikur po luan. Një fjalë të drejtë Erion Mikela e ka. Të gjithë po përpiqem të them, nuk e kam parë të surprizat. Nuk e kam të surprizat mor djalë, që merr zjarr. Të surprizat e kopë. Po jo, e kam te fjalët e tua, jam i paqartë, jam i paqartë, jam i dukur i paqartë. Po pikërisht pra un duhet të qartësoj veten time se çfarë bëni me veten tatë bëj çfarë dush. Un me veten time nuk do rrisi ugardhi këtu se je ti i paqartë. E kush sa pra mu deklaru? Ti mos fal, ma tha shpirti im, zemra ime ma tha. Okej, okay, çka ki po çaj zemra për atë? Nëse do me lu luftoj zot. Nëse do me lu tan, do me ta kurum ti se ti ka dalu njëri takime. Shpresh, aman se je bon bos. Do të vosh ti mund të shprehem dhe si jam bërë këtu. Shih vetëm ti me vërtit edhe kur gjatë tjetër. Marrë veten me mirë. Mikela, konkretisht çfarë të lëndoj? Vetëm momenti i surprizës, si dhuratës apo afrimiteti që po shem mes të dyve në takim? Më lëndo kjo është pjesë që shprehet Erioni që nuk bën asnjë lloj diferencimi, që me çdo vajzë që hyn e del, ai është i paqartë dhe unë nuk kam pikë rëndësie për atë në kaq kohë që kam luftuar, ai vazhdon të mos një sekond, ai vazhdon të mos jetë i paqartë dhe mos bëj një diferencim qoftë të vogël. Kur unë që mbas takimit të dytë e kam diferencuar nga gjithë jam të tjerë. Dhe ai nuk e ka bërë këtë gjë. Pikërisht kjo është ajo që më lëndon. Okej, okay, për të mbetur edhe pak tek surpriza, Rushe, ti në momentin e parë, kërkoj falje vetë përgjithë se pasaj harrojën. Për punën e që tha, nuk di të bëj diferencimin. Ku mund të nuk mund me kuptues si mund ta llogarisësh veten me dikën që ka hyr tani frik. Nuk kam zgjuar gjë nga goja jote. A nga goja do nga goja ime? Pikëri, po normal nga goja jote se si duam ta. Rrushën po kaloj shumë mirë. Po jam njëjë e sipër, po Nina shumë mirë. Ndërkohë që me ty kam përpose më shumë kohë. Kam edhe ndjesi, që mi falisht nervozizmi, mi falisht emocione, me mbajsh mundi mirë, mbajsh mundi nervoz, më japish stres. Më jap lumë të ketë asenat më. Do të thotë 80% këshia nuk të deklaroj mira. Ishte shumë i qartë. 80% jap ndjesit këshia, 20% jo mira. Mos më marrni fjalën se ndosh ti. Se një sojë të gjojë të mirë dhe nga bëja tjetër gjëndër, të gjojë dhe tjetër gjëndër. Një kopë dhe shikësojnë. Je njëri që më falë emocione, thotë ku ka më bukur se kaqë. Qoftë negative, qoftë pozitive. Se edhe nuk do atë arrojë nëse përbëndë të kishtë dikë që nuk kishtë dukë, do kishtë asë i djesë. Sa po thashë, me ty jam njëre si po Nina shumë mirë. Po, është ajo që shumë mirë. Ka që ka, po Nina shumë mirë, po kaloj mirë, po Nina ku bëjna bashkë, po Nina mirë. Okej. Ka këtu, me këto anë që 4-5 muaj këtu, am ka dhënë stres, am ka dhënë dashni, am ka dhënë
lumturi, jam ka dhonë gëzim, jam ka dhonë nervozizëm, a shka s'mi ka dhonë kjo? Edhe t'jam. E në pikë fundit su deklarove, kështu që pe kuptaj krejt punën që shtetë. Su deklarove se s'kesh goti, s'kesh goti asë për ato, asë për nëjë kam tjetër, jam... E për që pe prejkë, që ashtë ta. Ok, mirë, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitarit, i që të thonë edhe pak protagonistët, këthejmë i pas pak.